Në ajetin e më poshtëm përshkruhet origjina e universit. Ai është krijuesi fillestar i qiejve dhe i tokës, pa pasur asnjë shembull. Përfundimi në të cilin ka arritur astrofizika sot është se i tërë universi, së bashku me dimensionet e lëndës dhe të kohës, erdhi në ekzistencë si rezultat e një shpërthimi të madh, i cili ndodhi më një herë. Ky fenomen i njohur me emrin Big Bang vërtetoi se universi ishte krijuar nga asgjëja, si rezultat e një shpërthimi në një pikë të vetme. Qarqjet shkencore moderne janë të një mendimi në lidhje me faktin se Big Bangu është i vetmi shpjegimi arsyeshëm dhe i vërtetuar i zanafillës së universit dhe i mënyrës së krijimit të tij. Para Big Bangut, lënda nuk ekziston. Nga kjo gjendje mos ekzistence në të cilën as lënda, as energjia, madje as koha nuk ekzistonin, dhe kjo mund të përshkruhet vetëm në mënyrë metafizike, arrim në përfundimin se lënda, energjia dhe koha janë të tëra të krijuara. Ky argument është një nga zbulimet e fundit të fizikës bashkohore, i cili është shpallur në Kur'an 1400 vjet më parë.